Așa, tu e Emeraier. Da? Ai, e tu tal meu? Ia, dar e ceaca. E, tal e un calo. Calo? Nu, pa. Dhe të bërë në kësi. Po është makinë për teja. Oh, që është kjo? Po, më ka është prapë, të mi. Në, në, të shtej, maj aty. Maj, meri që e... Mirë se vini në këndëset ma dhe i dëmë djetë. Si e një shpresentini mija të ere, mirë më brëma të gjithve. Neve sëtë nuk do bëjmë një vlog, por do bëjmë një... prank. Atëherë Tezana erdhi këtu tek shtëpia jona edhe Elen do i bëjë një prank Tezanës. Atëherë do shkojmë, do dalim me Tezanën, mami do rri në shtëpi me Grace, Glenda dhe Bibi Beatricën. Edhe Eleni do bëj gjasme se është keq, ndjet keq. Ka për t'i thonë të lutem nxja ndalou pak. Edhe kur sa ka për t'u ndalu Tezana, Eleni ka për t'i thonë ok, jo, jam mirë. Edhe Diana do të vazhdoj të rrugën e vet. Edhe pastaj do të bëj prap. Do të përsërisim për shumë për shumë herë. Shpresoj të dalë një super prank, edhe nuk di ku do të shkojmë, por do rrini këtu bashkë me neve. Edhe para se të fillojmë bëj një super subscribe. Edhe po shkoj. Po hikim se Diana është këtu na prit poshtë. Ku je stai? Bene. Bene. Kishë sot të mëngjesë. Prap të ndalu. Po të vje me vjell. A, ishë dy më rëmë që i. Po të vje me vjell. Zbrit. Jo, s'kam zhjo. S'kam zhjo. Se? Se di, më ka kalu. Më kala dhe më vjet. E mi s'kam më. A, hikim që vi? Jo. Nuk dalë ma, e? Në dje të një me vërte. E, që ki? Në dje me dje. Po, me vërte, të një po. A, prejtë, që që i është të po. Ke po si i prej, si i plenë, prej. Po, ma, jo të një po. Să o să nu vă apăntim.
Do pritești pac, Eleni. Sprit. Sprit zia. Ok. No, no, sto bene. Ah, dai, Helen, ma stai scherzando? No, ma io... davvero. Come davvero? Ma io... Traf tutto ste. Io. Ma era dem calò. Va. Va con dirci a te ero e me raior. Dai. Ai, io tu tal me mo. Io, ma te, sempre per te. Një dyre atje që jam smun shto po vjell edhe tani qa ka? E, tani më kalon. Kalon? Kalu, po. Mund të hecim. Mund të hecim? Po. Mirë të dish se po të ashtu mëno nuk kam për t'alu ma. Mund të vjell është makin. Ke kuptuar? A shtesa, ka gjo? Po se di, tu bëkot ndoshtë. Ja, ja, zem tu bëkot të. Po është nga që gjysori që po tho që po i thot zia Anes, ndalo ndalo sepse du me vjell. E kur të ndalo? Jo, hec se jam mirë. Tani jam mirë. Tani ka edhe trafik, ka edhe trafik. Shushur se thoj shushur se është zia, se më qen mama gjatë. E vërtet. Nga dora dritarja. Ha. Apeu. Ha? Pipa ku ndoshta nuk e di. A sa ka hapu ujtin? Këto? Nuk është e sigurt për jetën tonë. Oh, dio, no, nuk si po. Ha? Ka shumë makina. Nuk mund ato. Jo. Kum qove, Elen? No, e! Dhe dame ty këto. E, qëra! Ti ishë së musikë. Ai! Ue, Dhe të bërë në kësi. Cavolo! Elen, mos qesh, se kam prish makinën për teja. Oh, qesh kjo! Kome qesh? Më kërë në prapë. Ure, nalo, ma makinën për teja ty. Nalo, nalo, edhe jem mirë, thot. Ti si jenë regull, tani nga tru. Mi mirë, se të ziju Niku ka prek njët, nëse i them që makina nuk bën me. Ka prek në i tu, po është. Shpresojnë që jo. Po, më ka të prapë të mi. No, no, të shtej maj aty. Maj e... Meri qiesë e stesi. Ka të gjej qiesë o nënë. Në të të ngush. Jo, të talë është me mu për sotë. Kam prish makinën për të talë. A, lë stesë që e të bëmë? Unë. Ti, ti. A, o kjo. Unë asë... O, zia, unë jetoj me motrën ti 24 orë, nga 15 vite, edhe ka disa probleme më duket të këtruri. Me ndore! Se ndoshta! Po, në jam e shka të rova makina ma, të në shkë. Që në shkë ti? Që në shkë ti mu në makina njime. E shë betë nërë këtu ke Gjorgj Armani, po s'ka me të nërë. Pri motit. Se më prishë makina, më prishë. Jo, se kam prishë. Davvero? Davvero thot? A davvero a che te davvero? Prendami, la fica. Va. Va, adesso va. Do qëmë ke Gjorgj Armani, dhe bëjmë gjira. Gjorgj Armani? Ashtu. Qeshtë kjo nuk është të bërko. Kjo është dhe me dërë. A qeq? Bo dhe me vuaj basta ke... Nëse e ulli për para këtë? Shkatroj makinë, shkatroj, ale, o, zotë në një ma. Zia, primi raport, hape deren, nuk hapet.
Nuk shitet tia. Dhe flet. Edhe Leni. Samir e Paskar. Ok, tani po vazhdojm pak vlogun. Atëherë guys, arritëm tek Armani me Teze anën. Teze, përshëndetje. Ciao. Përshëndetje Sina Bose. Ky është Sedzmas Day 12. Ku ni përshëndet Sedzmas. Edhe ndiem ka keshë. Shpresim të më kaloj. Ju nuk e dini. Buonasera. Sa të bukra, sa të nxehtë do të majnë ata here. Si po kanë shumë? Sa kushtoj? 37. Nuk kanë edhe komode. Këto më bukur më komode. Në kanë drejtën, sa të mund të hecë, sa të mund të jekë. Këto, kështu, sa të përkë. Sa nxehtë atë majnë ta. Ku është aja që mi me kjo? Që pasë? Shumë bukra këto. A, eko. 23. Sa dolëm nga Armani Outlet, edhe zgjetëm gjo me thonë të drejten, e zgjetëm një pijama, edhe ishte bukur, deshja me blejtë të zana gjenikut, por ma mirë të provoj, sepse ndoshta nuk i bjerë, edhe ishte ma mirë t'ja provoshim. Tani do të shkëm të Grand Emilio, të këtemi në shpi. Nuk është hapë të rinë atur, ka dhe dhe hiqën për të bukë. Ja, me nëkë. Zia, pëse më fermarë që në tira më të kërkosa? Më në shua, që më të panë, që më të panë, që më shua. Shë në gjithë e ti me herë. Ere, ju të bërë ma keshë të kalla majtë për zotin. Jo, që më të po... Se të po shumë kralë. Jo, jetë të në knashi. Ja, ja. Jetë të po më vërte. E, po që të bëjtë si aty, e të tarë ndo... Po pëse së një të në shpi? Për kësa të erë, së që kam blejtë të një, e së... E, ma si blemo. Jo, ma si blejtë të për ty. Se të keshë edhe gritë me grejtësim. Vedëm për ty, jo, dëmë të një, jo. A do hash diqka po jo, më falë? Që e gjilë, ku më harë atje për kinë? Ha, të të hërë? E, këtë më gjëmë? Që e të një ju? Bot do të hash, e? Në të dojë. Zëma, urë si së bëndë? Pa, qëfar marë e Eleni? Unë ka marë një panine, pastaj patatina edhe kukukon. Ka marë patatinat me... Do të kaloj të imbje barkut? Më ka kalu të lejtë. Unë së njëjtë zjetët. Myti. Je lumtur tani? Je lumtur? Të shë svje më për t'vill? Shpresën që jo? Kumë në da? Ele, si je? Shumë, shumë mirë. Komunque zia, kjo ishte një prank! E fitum dhe... Dhe shë me thonë gjonë, zia, po hajtë po. Ultima vedhe, lo kapito këndë fatu një makinë. Do po në nësë të nëtë të njëtë të kësë. Una donna që fatu fine i pondë në skë. E kishe këptu? A, kur e bërë një herë në fundit makinë, të është më shkatroj makinën, kja du qeshë. Kështë me thonë një gjë, për s'më të thëmë, se i ke hapë kamërë. Tamil, prejt, hajtë, hajtë, tu je? Nadia, que no sea contigo, que la que la noche... O kaj, zë shtërë... Qa shenësat? Qa ka për të mëndu mami që kina pi? Qeshtu ra? Qeshtu ja me mdim, nga mlindu. Ashtu ra 90 minuta, babi erdi në shpi nga puna. Kur ishim të këbare, ne the kemi thonë të marim babi në telefon. Babi ka shenë mëndu, qa të tu? Ka të duar. Ligu, as telefonë se kam të posh, Ligu ka mori që në herë të ishka të puna. Qa shenë? Atere guys, këtë video po e mbidhin këtu në këtë momente. Edhe shumë falim deri që e shikuat video deri në këtë pikë. Falim deri qëmë, bëj like, bëj një subscribe. Follow në Instagram edhe në TikTok. Në linku pashke për boxi. Edhe në të shifemi në sërnore në 6 të kanali Jon Stezi e Leni Zuifo. Ju puthim, bye bye, love you so much.